person de ja fëmi të dashur. Unë jam mësuesja Xhilana Aliu, sot do të mësojmë në lëndën shkatësi për jetë. Njësia mësimore është ekspozita ime, e cila nuk gjendet në libër, mirë po do të mundohemi që t'i ekspozojmë disa punime. Faleminderit. Ekspozita ime. Dhe nësë dashur, deri tashti kemi mësuar për letrën, qepjen, thurjen dhe qëndisjen. Modelimi me materiale të ndryshme. Lloj të modelimit. Letër, qepje, thurje, qëndisje. Mjetet e nevojshme, për shembull për letrën. Janë të nevojshme letra të lloje të ndryshme, me ngjyra të ndryshme, më të holla, më të trasha, të shkëlqyeshme, jo të shkëlqyeshme, gërshër, ngjitës, dekorime të ndryshme. Pra dhe mënyra e punimit mund të bëhet në mënyra të ndryshme, duke përdorur gërshërët, ngjitësin, pra mund të japim letrës forma të ndryshme. Qepja. Tek qepja, mjetet e nevojshme janë gërshërët, peri, gjilpëra, materiale të ndryshme, metri, sidomos të bëj matje, shkumës apo ngjyra të ndryshme. Shifni pra, si mund të punohet, si krye qepja, me gjilpër, me pej, me duar e mrekullueshme, mund të bëhen modelime të ndryshme. Mjetet për thurje, pra, du të kemi perin, të kemi kërrabza. Edhe mund të bëhen punime të ndryshme, shalla, bluza e lloj-lloj modele. Kalojm tek qëndisja, mjetet e nevojshme, gërshërët, gjilpëra, rrethi, penj të ndryshëm me ngjyra të ndryshme. Çfarë mund të bëj me qëndisje? Mund të punohen punime të ndryshme. Pra, ja e shifni si punohet tek qëndisja. Pra, këtu shifni disa fëmi duke punuar me letër. Letra mund të përdoret kudo, ka përdorim shumë të gjerë. Pra, edhe ju fëmi të dashur, në klasët e juaja mund të punoni me letër dhe të modeloni lloj-lloj figura, lloj-lloj punime të mrekullueshme. Pra, si që shifni, edhe këtu fëmijët kanë punuar me letër, kanë punuar lule, sigurisht për nënën, lule të mrekullueshme. Pashtu për pos lules, është punuar barka, është punuar zogu, shtëpizë prej kartoni, kafsh dhe modele të ndryshme. Prej kartoni pashtu mund të punohen çanta të ndryshme me modele të ndryshme. Prej kartoni pra është punuar edhe shtëpisë, lodër, është punuar kuzhina, koltuqet, ormani, tavolina. Pra se që shifni, shtëpisë lodër, ku mund të luani edhe brenda në dhomat e juaja. Kalojmë tek produktet nga qepja. Pra për qepje së pari duhet të kryen matjet për modelin e përzgjedhur, prizet materiale, sipas dimensioneve të kërkuara
vazhdohet me qepje me gjilpër me dorë dhe kalohet në makinë të qepjes. Pra kemi këtu kostume për djelmosha dhe fustan për vajzë. Kemi këto produkte nga Thuria me krapës. Pra kemi fustane, bluzë, çorape, doreza, kapela. Krejtësisht të kryera me Thurie. Pra shikoni si është punuar shalli, xhemperi, kapela dhe gjëra të tjera. Produkte nga qëndisja, pra mund të zbukurohen edhe çantat, edhe punime të ndryshme për shtëpit tona. Me qëndisje mund të punohen edhe kafsh, edhe shpes, edhe vërtet i japi një bukuri, një pamje shumë të bukur brenda mjedisit ton të brendshëm në përshtëpia. Pra, fami të dashur, kjo ishte tema për ekspozita ime. Me që ishte fillimi i vitit shkollor, ende shpresojmë të punojmë më shumë punime dhe ti ekspozojmë në klasën tonë dhe në shkollën tonë. Faleminderit për mi, miru pafshim.